Kjo është fleta e votimit që Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Cilibashi vendosi të përdoret për zgjedhjet e 25 prillit. Flet votimi ku kandidatët janë identifikuar me emër e mbiemër e jo me numër, siç e prezantoi edhe vetë kryekomisioneri, ndërkohë që rrëzoi kërkesën e Partisë Socialiste për një flet votimi me numra. Ky do të jetë formati i fletës së votimit. Kuptohet që për çdo qark, mënyra e të shkruarit, fonti dhe karakteristikat të tjera teknike të shkrimit do të varen nga numri i kandidatëve për çdo qark. Por me vendimin e kryekomisionerit Cilibashi, Partia Socialiste nuk është dakord dhe do të ankimoj atë në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve. Partia Socialiste këmbgul për një flet votimi ku kandidatët të identifikohen me numër. Nuk do të jetë vetëm Partia Socialiste që do të drejtohet kas, edhe Partia Demokratike pritet të ankimoj vendimin, edhe pse ju plotësua kërkesa që kandidatët të figurojnë me emra. Partia Demokratike kërkon që fleta e votimit të jetë e formatit portret, çka do të thotë që emrat të listohen vertikalisht. Para marrjes së vendimit gjatë diskutimeve të projektaktit, Cilibashi pranoi se për qarkun Tiranë, ku do të jenë 432 kandidatë të 12 subjekteve politike, fleta e votimit do të jetë ngarkuar, por mbështeti modelin me emra si më të qartë, më identifikues dhe që shkon në interes të votuesit. Kemi vlerësuar që paraqitja në fletën e votimit edhe të emrave të kandidatëve shkon më përshtat me urdhrimet e kodit zgjedhor, si dhe me interesin e votuesit, për të patur një fletë votimi të qartë. Fjalën e Cilibashit e ndërprend kombanat e kishës pranë KQZ-s, çka solli batutën me përfaqësuesin e Partisë Socialiste, i cili preferonte fletë votimi me numër për kandidatët. Jo, po e bekojnë atë çfarë duke thënë. Fleta e votimit e propozuar nga kryekomisioneri ndau përfaqësuesit politik. Subjekte politike që deri pak muaj më parë ishin dashnorë dhe mdhenjë të listave të hapura, sot tentojnë që të fshehin kandidatët pas numrave. Përpara se ne të mendojmë për zgjedhjet, ne zgjedhësit do t'u japim një dokument sa më të thjesht për të votuar, nuk mund t'u japim një gazetë për të lexuar. Vendimet e kas nuk pritet të jenë përfundimtare, pasi çdo palë që do të dalë pa kënaqur prej tyre, ka hapësirën të drejtohet kolegjit zgjedhor, si hallka fundore e zgjidhjes së një konflikti ligjor për procesin zgjedhor.